Përshëndetje. Guardia di Finanza ka publikuar të mërkurën një raport mjaft pozitiv për vendin tonë lidhur me luftën ndaj kanabisit. Për të diskutuar për këtë raport, në studion e Agjencisë Telegrafike Shqiptare, kemi zëvendës ministrin e Brendshëm, zotin Besfort Lamallari. Mirë se vini, zoti Lamallari. Përshëndetje, faleminderit. Le ta nisim nga ky raport. Çfarë është ky raport për ju? Çfarë rezultatesh ka sjellur ky raport? Është tregues i punës të mirë koordinuar të policisë së shtetit, por dhe agjencive tjera të përfshira në luftë kundër krimit të kultivimit të kanabisit, i cili është rregulluar më së miri me planin e veprimit të miratuar nga qeveria shqiptare për luftën kundër kultivimit dhe trafikimit të kanabisit për vitin 2018-2020. Rezultatet e prezantuara treguan se fal bashkëpunimit në nivel qendror dhe nivel vendor, por sidomos dhe me agjencitë e vendeve tjera, kryesisht Italia, si Guardia di Finanza, Interforza dhe projektin e Bashkimit Evropian SANKAS, monitorimet ajrore të territorit të Republikës së Shqipërisë treguan se tashmë Shqipëria dhe zotimi i qeverisë shqiptare për të hequr vendin tonë nga harta e vendeve kultivuese të kanabisit tashmë është një realitet. Numri i pakonsiderueshëm, i papërfillshëm i bimëve të kanabisit të mbjella gjatë vitit kaluar është realisht një histori e vullnetit, e punës së bërë dhe synimi është që jo vetëm të parandalojmë këtë fenomen, por dhe të merremi dhe me aspekte që kanë të bëjnë me financimin, me pastrimin e parave dhe goditjen e grupeve kriminale. Lidhur me shifrat, kemi pasur një ulje në minimumin historik të kanabisit në vendin tonë. Çfarë mund të thoni me këtë pjesë? Atëherë, nëse në vitin 2013, kur qeveria e drejtuar e Partisë Socialiste erdhi në pushtet, e gjeti vendin me të paktën 304 parcela pa përfshirë Lazaratin dhe ishin rreth 319 hektar të mbjella sipas Guardia di Finanza vetëm në Lazarat, sigurisht kjo nënkupton se ne kishim përpara një sfidë shumë të madhe e cila duhej adresuar, një sfidë e cila ishte mbrojtur ndër vite, trafikant shqiptar po jo vetëm, sipas edhe raporteve të Europol, kishin ardhur në Shqipëri, kishin prezantuar fara të ndryshme të kanabisit, të cilat japin prodhime të shpejta në një kohë të shkurtër në vende ndryshme zona urbane dhe rurale. Shpërndarja ishte në zona të ndryshme të territorit shqiptar dhe kjo kërkonte një punë masive të policisë së shtetit, e cila sigurisht u materializua përmes planit të veprimit, ngritjes të një task force ndërinstitucionale ku e drejtuar sigurisht dhe nga kryeministri Rama dhe ngritjes dhe fuqizimit të teknologjisë në funksion të kësaj lufte. Për herë të parë dhe ndoshta nga të paktat vende ishte Shqipëria e cila implementoi një zhvillim teknologjik tepër të avancuar, i cili quhet dhe GIS Alpha Narcotic, ku futen të gjithë dhënat në kohë reale, si nga policia e shtetit dhe nga agjencitë e tjera rizbatuese, analizohen dhe përpunohen me qëllim të luftimit më të mirë dhe efikas të këtyre fenomeneve, që kanë bënë kryesisht me kultivimin e kanabisit. Sigurisht fokus janë dhe drogat e tjera, pra ta shoqëruar drogat e forta, përmes goditjes së grupeve dhe sekuestrimeve. Ministri Lesha të mërkurën u shpreh se nuk jemi vetëm në luftën ndaj kanabisit. Cili ishte mesazhi që tentoi të përçojë kreu i Ministrisë së Brendshme? Së pari, nuk jemi vetëm, pra nuk është vetëm përgjegjësi e policisë së shtetit, që do thotë janë të gjithë agjencitë ligjzbatuese në front të parë në luftë me trafikantët, me kultivuesit, me ato të cilët shfrytëzojnë pritshmëri dhe ëndrat e të rinjve shqiptar për të joshur ato me mënyra të palishme. Nuk jemi vetëm edhe në raport me partnerët ndërkombëtar, përmenda më parë bashkëpunimin e shkëlqyer me autoritetet italiane, kryesisht Guardia di Finanza dhe Interforza, por nuk jemi vetëm as në raport me Bashkimin Evropian si e tërë, pasi projekti SANKAS
tregoi më së miri që ishte një financim i duhur, i përshtatshëm, që vleti jo vetëm për vendin tonë, por interes kanë shfaqur dhe vendet fëqinje të rajonit. Cilat mund të përshkruajnë sot si zona problematike nga kanabisi në vendin tonë, nëse ka? Në fakt, duke parë numrin shumë të ulët të bimëve, më pak se 1 hektar në total, pra të mbjellë gjatë vitit 2018, nuk mund të themi që ka problem apo zona problematike. Stoqe kanabisi kemi? Atëherë edhe lidhur me stoqet, ne duhet shohim shifrat e raportuara sërish nga Guardia di Finanza, të cilat janë dhe në mënyrë krahasimore dhe tregojnë se nëse gjatë vitit 2017 kishte rreth 34.6 ton të trafikuar nga Shqipëria në drejtim të Italisë, vitin e kaluar pati vetëm 6.5 ton, që do thotë dhe numri i bimëve të arkivuara, po themi, të stok, ka rënë goxha ndjeshëm. Po se takon sipërfaqes kemi shifra? Sipërfaqja është për vitin 2018 0.8 hektar, më shumë pra një ulje më tepër se sa gjysma, që do thotë 1.9 ishte në 2017, për të mos përmendur 2013, ku 323.5 hektar ishin vetëm nga ajsa ishin për monitorimet ajrore nga Guardia di Finanza. Lidhur me asetet ekonomike që krijohen në rrugë të paligjshme, çfarë rezultatesh kemi? Rezultatet janë në të njëjtën linjë me ato të arritura në luftë kundër kanabisit, në kuadrin e zbatim të planit veprimit të qeverisë shqiptare operacioni Forca e Ligjit, nga goditja e grupeve dhe aseteve kriminale të përftuar në mënyrë të paligjshme, ka rezultuar se janë sekuestruar rreth 25 milion euro, që është një shifër e konsiderueshme, rekord, në krahasim si me vitet e mëparshme, por edhe më herët akoma kur në vitin 2019 ne gjetëm se vetëm 1.2 milion euro ishin sekuestruar për gjatë gjithë vitit. Lidhur me luftën ndaj drograve, po për drograt e forta kemi rezultate? Ka rezultate edhe në këtë drejtim, sigurisht edhe këtu nuk jemi vetëm, në raport me agjencitë e tjera, po themi doganat, shërbimet informative e tjerë, por edhe me raport me kolegët, me partnerët ndërkombëtar, si të vendeve fqinje, por dhe operacionet e kryer në koordinim dhe të rezultuar me sukses së bashku me Europol. Lidhur me këto operacione të drogave që janë ndërmarrë në vitet e fundit, është policia shqiptare iniciatore apo është në bashkëpunim me agjencitë ndërkombëtare? Shpeshherë këto hetime kanë ardhur si pasojë e indikacioneve dhe hetime proaktive apo mjeteve speciale të hetimit të përdorur nga policia shqiptare në bashkëpunim dhe me agjencitë e tjera ligjzbatuese brenda vendit, si SHISH apo agjencitë e tjera, të cilat më pas sigurisht kanë kontaktuar partnerët e tyre ndërkombëtar, kanë shkëmbyer informacione dhe kanë kryer dhe finalizimin e këtyre operacioneve me arrestimin e drejtuesve dhe antarëve të këtyre grupeve, si brenda vendit ashtu dhe në vendet e tjera. Lidhur gjithmonë me luftën ndaj drograve, si do vijojë lufta e policisë me kanabisin për të vijuar me rezultate kaq inkurajuese? Plani i veprimit është në fuqi, parashikon masa dhe objektiva shumë të qarta, përgjegjësitë dhe detyrat ndahen në bazë territori dhe në bazë sigurisht dhe përgjegjësisë në territor që ka, pra funksionin që ka në territor çdo punonjës i policisë së shtetit. Është e rëndësishme që të ruajmë standardin dhe ta thellojmë më tej akoma duke parandaluar jo vetëm bimë të reja që të mbillen, por edhe goditjen që në gjenezë, që do të thotë goditjen e farërave, e fidaneve, e kubikëve të kanabisit. Nuk ka absolutisht vend për eufori, ka vend vetëm për kryen e detyrës me përgjegjëshmëri maksimale. Lidhur me protestën e opozitës, që pritet të zhvillohet ditën e shtunë, çfarë masash janë marrë nga policia? Sigurisht, çdo protestë paqësore është më se e pranueshme dhe duhet ndodhë një vend demokratik, por në rast se ka element të eksesit, të dhunës, të papranueshme për rendin, sigurinë, mirëqenien e qytetarëve të vendit, policia e shtetit është në krye të detyrës, Ministria e Brendshme gjithashtu, dhe
po koordinohet e gjithë struktura policore në nivel qendror dhe vendor për të siguruar që protesta të jetë sa më e paqë dhe pa lejuar element të dhunshëm apo më keq akoma me rekorde kriminale. Partia Demokratike pretendon se këto deklaratat që ka policia shtetit vinë për shkak se kërkojnë të friksojnë qytetarët. Ju keni informacion që do ketë dhunë protest, çfarë qëndrimi keni lidhur me këtë pjesë? Policia e shtetit ka bërë thirrje për shmangjen çdo elementi të dhunshëm në protest dhe sigurisht po flasim për policinë e shtetit shqiptar, e cila është e gjithë qytetarëve pa dallim ngjyrimesh të ndryshme. Çdo kush ka drejt të protestojë, po sigurisht dhe absolutisht në mënyrë të paqët dhe pa përdorur dhunë. Kushdo që përdor dhunë, në fakt po shkel ligjin dhe duhet marrë përgjigjen me këtë. Zoti Lamallari, faleminderit që ishit me ne në studio sot. Faleminderit juve.